Dysheku im është shumë i fortë. Do të preferoja shumë diçka më të butë që të mos më dhembi më shpina. Është tepër i butë. Rri vazhdimisht duke shkuar sa nga njëra anë në anën tjetër, por zgjohem më shumë i lodhur se sa i shplodhur. Dysheku im është tepër i fortë për mua, por i duhur për atë. Përshëndetje, unë jam Karen Wichholz Plunkett. Jam shumë e lumtur që po prezantoj dyshekun rishtazi të përmirësuar Dormeo i Memory Silver. Në të vërtetë janë dy dyshek në një. Dysheku i Memory Silver është rezultati i kërkimeve të thella mbi gjumin, të drejtuara nga ekspertët dhe shkencëtarët. Është ortopedik, anatomik, antialergjik dhe mbi të gjitha është jashtëzakonisht i rehatshëm. Është i pari dhe i vetmi dyshek në treg, butësia e të cilit mund të rregullohet sipas preferencave tuaja. Është një dyshek me komfort të dyfisht. Dysheku iMemory Silver është i përbërë nga dy shtresa, një më e butë dhe një më e fortë, të cilat mund të rrotullohen lirisht. Fortësia ndryshohet edhe në dyshekun dopi, i cili ka dy pjesë të veçanta dhe të pavarura në një mbulesë. Burrat janë zakonisht më të rëndë, kështu që kanë nevojë për një dyshek më të fortë, ndërsa gratë në përgjithësi kanë nevojë për një dyshek më të butë. Me shtresat e tij të rrotullueshme, dysheku përshtatet lehtë me nevojat e të dyve. Tre zonat e tij gjithashtu sigurojnë mbështetjen e duhur dhe qetësi të plotë për trupin tuaj. Po, ky dyshek është i mrekullueshëm, sepse është tek dhe ka opsionin e variantit të butë dhe të fortë, që për mua është fantastike. Por para se të bijem në gjumë, secili nga ne shtrihet në dyshekun e vet me një hapësirë të vogël ndërmjet tyre. Shkurt, unë mendoj që është zgjidhja perfekte për një gjumë të rehatshëm dhe të shëndetshëm. Duke përdorur teknologjinë Climalite Silver, mbulesa e dyshekut Dormeo siguron që ju të mos keni ftohtë apo vapë natën dhe të mos djersini. Mikrokapsulat e shkumës iMemory zbulojnë temperaturën e trupit tuaj dhe rregullojnë temperaturën e dyshekut duke e bërë atë perfekt. Si rezultat, gjumi juaj në dyshek është si të flesh në harmoni me freskinë e natyrës. Ndonjëherë, ai hapte dritaren natën, sepse kishte shumë vapë dhe djersitej, por kjo nuk ndodh më tani, kështu që cilësia jonë e gjumit është përmirësuar shumë. Dysheku Dormeo i Memory Silver përshtatet mrekullisht me trupin tuaj, njësoj sikur të ishte bërë enkas për ju. Shtresa me tre zona jep mbështetje ideale, qetësi për trupin dhe rigjenerim të energjive. Këto cilësi kombinohen me shkumën Memory duke i dhënë dyshekut veti terapeutike. Është shumë i përshtatshëm për njerëz me dhimbje të qafës ose të shpinës dhe sigurisht për të gjithë ju që dëshironi të zgjoheni vërtet të shlodhur. Unë kam pasur probleme me alergjitë që në fëmijëri, Lara gjithashtu. Dhe kur isha më e re, bëhesha vërtet keq. Është një problem vërtet i madh dhe jeta juaj nuk ka më cilësinë që ju kërkoni. Dormeo ka zgjidhur dukshëm problemet tona me alergjitë. Ne të gjithë kemi pasur një gjumë shumë më të mirë. Ne tek Dormeo besojmë që pastërtia e dyshekut është shumë e rëndësishme për një gjumë të shëndetshëm. Ja pse këllëfi i dyshekut mund të hiqet dhe të lahet në 60 gradë Celsius. Pëlhura është e ndërthurur butësisht me fibra argjendi, të cilat largojnë grimcat e pluhurit me ngarkesën e tyre antistatike, duke i dhënë dyshekut tonë mbrojtje dhe higjienë. Në hapin e dytë, jonet e argjendit veprojnë kundër mikrobeve dhe kundër mykut. Kjo e bën krejtësisht të pamundur zhvillimin e parazitëve të pluhurit në dyshek. Hapi i tretë, argjendi ka një veprim dezinfektues, i cili mban pastër dyshekun, si edhe eliminon aromat e pakëndshme në mënyrë natyrale. Dysheku Dormeo i Memory Silver është shumë i përshtatshëm për njerëz me alergji dhe për të gjithë ju që dëshironi të flini në një dyshek të pastër e të shëndetshëm. Dysheku është gjithashtu i përshtatshëm për çiftet. Tashmë partneri yt nuk do t'ju zgjojë më duke u rrotulluar e shqetësuar gjatë gjumit. Unë dhe gruaja ime kemi vënë re që nuk i ndjejmë ato vibrime gjatë natës. Nëse njëri nga ne nuk gjen rehat, tjetri nuk e ndjen dhe të dy kemi fjetur shumë të qetë dhe të shplodhur. Unë përfundimisht do t'ja rekomandoja dyshekun Dormeo të gjithë atyre që e shijojnë kohën e tyre të lirë në mënyrë aktive, atyre që e kanë punën të ngarkuar me stres dhe që duan të shijojnë shlodhjen dhe gjumin e mirë duke u kujdesur për veten. Ajo çfarë mendoj unë për dyshekun tim Dormeo është që me të vërtet e dua për ditë e më shumë. A vuani nga alergjitë, dhimbjet e shpinës dhe të qafës? Partneri juaj i shqetësuar ju mban zgjuar natën? Është dysheku juaj shumë i fortë apo shumë i butë? Telefononi tani dhe porositni dyshekun tuaj të ri i Memory Silver, dysheku që zgjidh të gjitha problemet tuaja. Është koha që ju të zgjoheni krejtësisht të shlodhur dhe plot energji të reja. Telefononi tani dhe porosisni iMemory Silver. Vendimi është i thjeshtë. Me 15 vjet garanci, kemi një dyshek të projektuar për të gjithë, me butësi të rregullueshme dhe komfort të plotë të cilin mund ta zgjidhni vetë ju në çdo kohë. Me thurje fibrash argjendi, dysheku është anti-alergjik dhe i përshtatshëm për këdo që vuan nga alergjia. E gjeni në përmasa tek ose dopjo me sipërfaqen e preferuar. Telefononi tani dhe porositeni iMemory Silver për veten dhe njerëzit tuaj më të dashur.